Megjithëse Shqipëria ka bërë një rrugë të gjatë që nga përmbysja e komunizmit, vendit i mbeten ende shumë sfida në rrugën drejt demokracisë, që nga organizimi i zgjedhjeve me standarde plotësisht pranueshme ndërkombëtare deri tek klima politike që vazhdimisht kthehet në një duel mes forcave kryesore apo institucioneve të ndryshme. Shqipëria realizoi një arritje të rëndësishme me marrjen e ftesës për në NATO, por periudha deri në antarësimin e plot është një provë. Nga ana tjetër, ngjarja si ajo e gërdecit dhe mënyra se si u trajtua dhe vazhdon të trajtohet ajo për bën një sfidë jo vetëm para komunitetit ndërkombëtar, por edhe para qytetarëve të vendit. Për të biseduar mbi këto tema, do të bisedojmë tani drejt për së drejti nga studioja jonë në New Yorkut me profesorën e politikës në Universitetin e New Yorkut, zotin Shinasi Ram. Zoti Ram, përshëndetje. Zoti Ram, zgjedhjet kanë qenë vazhdimisht problem në Shqipëri përsa u takon standardeve të tyre. Diplomatët perëndimor në vend bën thirrje sot për krijimin e infrastrukturës së nevojshme për zgjedhjet e vitit 2009. Cilat mendoni se janë sfidat për këto zgjedhje? Sfidat për këto zgjedhje janë shumëta. Në radhë parë është nevoja e mirëkuptimit nga ana e politikanëve të prioriteteve që me cilat do të përballet vendi në të afërmen e afat shkurt edhe afat gjatë, nevoja e mirëkuptimit nga ana tyne se qytetarët edhe gjithë populli kanë nevojë për shërbime publike, kanë nevojë për një shtet që të jetë në shërbim tyne dhe nuk kanë nevojë për me pa më atë për përplasje individesh edhe personalitetesh në parlament edhe në skenën politike. Po ashtu një ndër prioritetet kryesore metet edhe integrimi i emigrantëve në strukturat politike dhe zgjedhore, nevoja e lejimit edhe e krijimit të kushteve cilat do të sjellin më mirë me thanë një prurje të re në formën e tërheqjes së mendimit nga ana intelektualëve dhe njerëzve të edukuar në pranim, të cilët e kanë pa botën edhe sistemet pranimore nga një kundërshtim tjetër, edhe nevoja ndërtimit një vizioni të afatgjatë strategjik me të cilin do të punohet në të afërmen afat mesme edhe afat gjatë. Ku do të jemi ne 50 vjet prej sot, 100 vjet prej sot, si do ta shohin shqiptarët veten e tyre, vendin e tyre e tjerë. Zgjedhjet nuk bëhen vetëm për 4 vjet, zgjedhjet bëhen edhe si një mënyrë dhe si zgjedhjet janë një rrugë për me ndërtu, më mirë me thanë, ato shenjat në të cilat ne do të drejtohemi për të ecën të afërmen. Ja, të ky vit, zoti Rama, është karakterizuar nga ngjarje të rëndësishme si ftesa për antarësimin në NATO, por edhe tronditja është shkaktuar nga ngjarje si ajo e gërdecit. Duke marrë shkas nga këto ngjarje, cili është komenti juaj për situatën e sotme politike në vend? Situata politike në Shqipëri është jashtëzakonisht e tensionuar, por ato tensione nuk dallohen aq shumë thjesht sepse klasa politike ose shtresa politike ose paria politike është e konsoliduar në atë nivel që nuk lejon daljen e opinioneve të mendimeve të kundërta me to. Po ashtu ka një lodhje të popullatës, të popullit shqiptar nga debatet politike dhe nga ma mirë me thanë nga dështimi i vazhdueshëm i shtresës politike shqiptare në përballje me problemet e kohës. Shqipëria ka marrë një ftesë për të hyrë NATO, kjo është një fitore e madhe për shtetin shqiptar, por politikanët shqiptar nuk duhet me harru për asnjë sekondë se kjo i detyrohet më tepër mbështetjes fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe jo aq punës që kanë bërë ato. Dështimi i tyre në ndërtimin e strukturave të shtetit edhe të fuqisë ushtarake atë sa mundë na me pasë si shtet shqiptar është pa krejtësisht qartë me katastrofën e gërdecit. Sikur një tragedi e tillë të ndodhte në çfarëdo vend tjetër të botës, të Europës ose Shteteve të Bashkuara, përgjigja do të ishte krejtësisht e ndryshme. Por klasa politike shqiptare ja ka arritë dhe vazhdon të arrijë asaj që të gjitha këto tragjedi e katastrofa që janë shenja të qarta dështimit tyne t'i kthej në probleme minimale që nuk zgjasin më shumë se 3 ditë. Polarizimin e jetën politike shqiptare vazhdimisht ka dëmtuar klimën në vend. Shumë analistë në Tiranë shohin me dyshim faktin se kryetarët e dy partive të mëdha, PD dhe PS, kanë shumë pushtet shtetëror. Zoti Berisha kontrollon parlamentin dhe qeverinë, ndërsa zoti Rama kontrollon shumicën e bashkive të mëdha të vendit. Si e vlerësoni ju këtë situatë? Situata është me të vërtetë e ndërlikume dhe tensionume, por siç e thash edhe më përpara, problemi nuk qëndron aq në luftën personale ndërmjet individëve,
siç edhe kanë treguar më përpara, si Zoti Berisha ashtu dhe Zoti Rama, mundohen dhe arrin ta gjejnë gjuhën e përbashkët me njëri tjetrin. Problemi i vërtet, ndarja e vërtet që duhet ndodhin në Shqipëri, duhet të jetë ajo lidhur me vizionin, lidhur me rrugën që duhet marrë gjithë shteti shqiptar. Mirë po klasës politike shqiptare, as nga e ashtu quajtura e majt, as nga e ashtu quajtura e djathtë, nuk i intereson përballja me këtë nevojë strategjike, me këtë nevojë me cilën përballet populli shqiptar, sepse atëherë do të jetë nevojshme për të gjithë krijimin e një shteti të së drejtës, do të jetë shumë e nevojshme për gjithë përballje me një ideologji e cila na tregon se ku do të mrim 10, 15 vjet, 20 vjet prej sot. Prandaj na duke kënd pa zotet, ato e personalizojnë politiken, edhe duket sikur në Shqipëri punon shumë çka kur thjesht janë vetëm përplasje ndërmjet individëve për interesa ditës. Një nga shqetësimet e shprehura nga qarqe diplomatike është prirja e shumicës për të ushtruar kontroll mbi drejtsinë, veçanërisht prokurorinë, si dhe për klimën e acaruar në parlament. Cilat mendoni se janë shkaqet e një fryme të tillë? Shkaqet e një fryme të tillë vijnë nga e para, vijnë nga e shkura e të gjithë shtresës politike shqiptare sot, të gjitha vijnë nga një sistem i cili ka qenë një sistem totalitar, edhe ato nuk mundën me punu ndryshe, sepse nuk mundën me konceptu që në shtet mundet ketë edhe duhet ketë zyrtarë të cilët janë në shërbim të popullit të shtetit të tyre, të cilët veprojnë si pjesë administratës të shkputur nga kontrolli i politikës. Prandaj ky është thelbi i shtetit ligjor. Nërsa shtresa politike shqiptare nuk mundet me e konceptu aspranine e strukturave të tila, sepse qëfar do strukturet e cila është jashtë kontrolit tyne, e vend rëzik kontrolin e tyne mi ekonomin, mi shëqnin, edhe mi interesat e tjera që ato kanë e janë shumë gjana. Pra nëna ato do të luftojnë gjithmonë me çdo kusht me minu pambarsin e institucioneve tila shtetënore. Shkëputemi pak nga politika e Tiranës. Ngjarjet e fundit në Gjergji kanë bërë që analistët, por edhe figura ndërkombëtare, të bëjnë paralele me rastin e Kosovës. Cili është mendimi juaj? Shkëputemi, faleminderit që po ma bani këtë pyetje. Ne kemi argumentu vazhdimisht që është në vitin 98, unë dhe disa tjerë, që nuk mundet me pasë, nuk duhet ketë asnjë paralele ndërmjet Kosovës edhe çfarë do entitet tjetër që është në botë. Jugosllavia ka kanë një rast i veçantë edhe mbrenda Jugosllavisë, ashtu siç na e kanë treguar vazhdimisht edhe juristët jugosllav, serbë e tjerë, Kosova ka kanë një shtet gati sovran, ka kanë një republikë gati sovrane, ka pas drejtat sovranitetit, drejtat shtetësisë, atributet shtetësisë që kanë kanë të pakrahasueshme. E vetmja e drejtë që Kosova nuk ka pas, ka kanë shputja nga Jugosllavia. Ndërsa Abkhazia, Osetia e tjera janë krijesat krijuar nga Federata Ruse, nga shërbimet ruse një periudhë, për një periudhë shumë gjatë kohët, edhe gjatë kohës presidentit Jeltsin, thjesht për me ushtru presione mi republikat që u shputen edhe që në një periudhë kohët ato kishin frikë dhe vazhdojnë me pas frikëte, do të ktheshin në aleat të shteteve të bashkuara të Amerikës. Përdorimi nga ana rusëve i Kosovës si një precedent strategjik është padyshim një shtremrim i vërtetës historike, i vërtetës ligjore e tjerë e tjerë. E keqja është që klasa politike shqiptare dhe klasa drejtuese në Kosovë nuk ka shtreguar aktive në zbërthimin e këtyre dallimeve edhe në shpjegimin e dallueshmërisë të veçantësisë Kosovës në edhe në nivelin global. Zoti Rama, ju falenderoj për intervistën. Shumë faleminderit edhe për ju.